Dashur, mi mbrëma, ja këtë kasetë jemi mbledhur këtu në restorant i Bekua, mesin disa zeri bie Agimi. Me basi bie Kujtimi, me gitare kemi Kiren, edhe gjësiste kemi Bujari. A këndon Nefsati Kako. E lumë të që e mali, a i diresa o resa, a i desu
Me cuitime, me ida, rime.